Disa nga të rinjtë. Ku janë drejtuar, të cili zhanër janë drejtuar më shumë lexuesit tek shtëpia juaj votuese në këtë panajër? Atëre, për mua ngjelet letërsia, siç ta thash, sepse ne bëjmë shumë letërsi. Tani nuk di ta them sepse nuk është se pra ne ofrojmë shumë letërsi, përpiqem të sjell letërsi të mirë, letërsi që të mos jetë, pra një letërsi që ti mbasi ta lexosh librin mos e harrosh kollaj, sepse kjo është në fakt. Është sfidë e madhe të sjellësh letërsi të mirë, të përkthyer mirë mbi gjitha dhe për të shkuar tek lexuesi, jo në kohën e panajrit, por në çdo kohë. Është shumë e vështirë, Alba, është një vërtet një nga sfidat më të vështira, për shkak se në këtë kohë po themi që jetojmë në kapitalizëm, në këtë lloj kushtesh tregu, pra të tregu që e vendos, është shumë e vështirë të imponohesh. Unë nga ana ime në fakt përpiqem që ta bëj këtë gjë dhe vazhdoj të jem shumë luftarake. Ka shumë njerëz që na ndjekin dhe kjo është pozitive. Por është vërtet një sfidë shumë e madhe dhe e vështirë sot pjesa e librit, e qasjes. Do doja të përmendja dhe ta thoja, sepse ka disa leme të mira, të reja, të paktën për qytetin e Tiranës, sepse janë hapur disa, ka filluar të hapen librari. Dhe kjo është një gjë që do të vijë nga moshat e reja që e kanë këtë iniciativë. Edhe me sa duket se është një tendencë edhe botërore, me sa duket edhe këtu, në fakt un personalisht kam hapur librari Babel, nuk besoj se është reklam, ta them, sepse është shumë mirë të flasim edhe të bëjmë reklam librarive, por është hapur edhe një tjetër tek rruga Kavajse e quajtur Valentini, po dëgjoj njerëz që kanë idenë në kokë të hapen librari, sepse vitin e kaluar ose le të themi 2 vitet e fundit lajmet e këqija që vinin u mbyll filan librari, u mbyll sepse libraria në kuptimin dakord, ai është dhe një biznes, por është një mënyrë që ti t'ia afrosh librin lexuesit ose dhe jo lexuesit. Dhe në momentin që ti shef një libër, a e të kurrizon, të me donos bësh kurioz. Dhe kjo një gjë e keni të vështirë, Linda, që shkoni tek ai lexues që nuk është, mund të themi, aktiv. Padyshim që po. Padyshim që po. Dhe këtu njerëzit flasin gjithmonë nuk është aktiv, nuk është aktiv sepse thotë po ka njerëz që thonë që s'kam kohë. Ke kohë, sigurisht që ke kohë. Për sa kohë je në Instagram, je në rrjetet sociale, ke kohë. E ke në dorë vetë, edhe në fakt ky është një libër që më vjen tash në mend. Më vjen në mend edhe ai është libri që duhet lexuar, është The Game, Loja, nga Alessandro Barico, i cili është shkrimtar në fakt, është shkrimtar letërsie, por me sa duket i ka ardhur kjo lloj dëshire për ta shkruar këtë libër që nuk është letërsi, po për të shpjeguar njerëzve që kjo koha, po themi, teknologjia mund të jetë shumë mirë në favorin ton, por e ke ti në dorë nëse e përdor ashtu siç duhet. Kështu që kjo puna e kohës është gjithmonë e diskutueshme dhe nuk është e lehtë ta racionalizosh atë, dhe por natyrisht ka debat, por edhe koha dhe teknologjia mund të jenë shumë mirë në favorin ton. Nga pamjet që kam parë, Arlinda, që serviren nga gjithë panajrin, gjithë standat, kam parë fëmijët që vinë me prindrit, edhe blejnë, jo vinë, por blejnë. Po, patjetër. Po ndikojnë kryesisht brezi prindërve të rinj që ta drejtojnë fëmijën tek libri. Po, në një kohë që tableti është prezent kudo, po merr vëmendjen dhe po i dëmton fëmijët. U mendoj që po, sepse prindrit e rinj kanë këtë gjë. Mendoj ata të rinjt kanë parë se çfarë dëmi ju ka bërë atyre vetë teknologjia, pra kanë arritur që nuk e kanë edhe, po themi, prindër të moshës time, që unë, do me thënë, le themi, jam një brez që jam më i madhë, po ndërkohë të rind, ka një lloj reflektimi shumë interesant. E kam parë së fundmi, sepse në fakt kam menduar gjithmonë që është e gabuar që të rinjt ja nuk e se këta janë të shkatruar vetë nga teknologjia, do shkatrojnë. Jo, janë shumë të kujdesshëm. Dhe në qoftë se duam të flasim për fëmijët, këta prindër të rinj, pra kanë arritur të kuptojnë që fëmijës ti nuk ja kalon dot duke i thënë që merr kap e lexoje këtë librin, siç mund të ketë bërë dhe brezi im. Por i thuhet që librin do ta lexojmë, do të fillojmë ta lexojmë bashk, sepse pra kohën ta kalojmë bashk. Dhe kjo lloj gjëje un jam shumë një kompensim shumë i mirë. Jam shumë optimiste. Jam shumë optimiste, nuk e di, mund të jem dhe shumë gabim. Por mendoj që prindit e rinj kanë arritur ta perceptojnë këtë gjë. Kanë arritur të shfutur në kokë. Sa doja dalin, unë nuk e di. Çfarë servirim në të vegjulve? Çfarë letërsie, çfarë librash? Janë të ndryshëm. Janë të ndryshëm, ka libra të ndryshëm. Shiko, fëmija në fakt, edhe këtë kam kuptuar nga libraria, e shikoj që kur vinë të libraria, kanë dhe tendencën që të lexojnë në anglisht. Shumë. Unë do doja që natyrisht ti drejtoj dhe të tek Shqipja, sepse jo për në një arsye specifike, por edhe për faktin e identitetit, sepse identiteti gjuhës që flasim prindrit, flas kur prindrit, sepse ka dhe prindër të përzier, plot. Nuk ka shqiptar të martuar me tuaj, dhe normal aty
që prapë shumë bukur që edhe prindi që është shqiptar t'ia japë, sepse është pjesë e identitetit dhe shumë e rëndësishme, pjesë e të menduarit. Sepse edhe kjo lloj tendence që un po e vëre tek fëmijët për shembull që çfarë ndodh? I çojnë në shkollën ndërkombëtare, edhe ata fillojnë futen aty dakord, lexojnë ato tekst, libra dhe tekstet. Mandje arrin deri te momenti që mendojnë anglisht, po mua nuk më duket që mendojnë. Janë është pak edhe sforcuar kjo lloj gjëje, ëh, sepse fillojnë mendojnë dhe ndërkohë ti shkon në shtëpi, shkon me gjyshen dhe ndodh një çorentim shumë i madh. U them, duhet të jenë të dyja. Të vinë të dyja, sepse shumë mirë anglisha është e rëndësishme, ne jemi një vend i vogël edhe duam, domethënë na duhen gjuhët e huaja. Në fund të fundit edhe ne, edhe unë, janë këto gjuhët e huaja që më bën të arrij këtu ku jam sot, sepse nga gjuha është dritare, por mënyra se si duhet orientuar, duhet patjetër që të mos humbet identiteti. Por jo për arsye patriotike, e thash, duhet jem shumë e qartë. Edhe pse natyrisht pse jo, po nuk kam për arsye patriotike, kam për mënyrën se si funksionon truri i njerëzit dhe është absolutisht e domosdoshme për të edukuar shumë edhe me gjuhën edhe me mënyrën. Ditën e djeshme Erlinda u ndan edhe çmimet në Panair. Por pam që nuk ka patur çmim të ndarë për letërsinë për fëmijë. Po, ne nuk prodhojmë më, nuk bëjmë letërsi të mira për fëmijë. Përveç përkthimeve që sjellim, mund të jenë shumë cilësore, shumë të mira, edhe me subjekte realisht që bëjnë diferencën me atë çfarë mund të prodhonim ne. Shiko, ka një problem të pak të rëndësishëm për fëmijë, që i përket më shumë nuk bëjmë, them se duhet të ketë. Nuk ka shumë për hir të vërtetës që merren me letërsinë për fëmijë. Ajo që mund të jetë pak problem është më shumë ilustrimet, ndoshta, se ilustrimet është e vështirë në fakt. Të zhvillosh është një industri shumë e madhe. Për shembull, po ta shikosh, e shikoj edhe librat që unë për shembull kam më shumë libra të ilustruara nga jashtë, ato i pëlqejnë shumë, se janë më shpejt të adaptuar, pra pjesa e arti, artistike, e ka shumë pak. Pastaj edhe tek temat, do patjetër një vëmendje, është e vërtetë jemi dhe vend i vogël. Edhe unë nuk e di arsyet, në fakt se nuk i kam si ke analizuar në detaj, po. Por kështu u tha që nuk ishte libra mjaftueshëm të mirë për të. Është minus kjo për ne, duke ditur për brezat në vim. Pasi sikur dy libra të mirë të shkruhen në vit për fëmijë do të jetë një plus shumë i madh. Patjetër, do të ishte, patjetër është nuk është shumë mirë. Nuk është mirë, natyrisht që nuk është mirë, po dakord, aty ku nuk ka, ne jemi një vend i vogël, aty ku ka pse mund të marrim një natyrisht një libër shumë të mirë dhe të huaj. S'ka asnjë problem. Domethënë në fakt, pse jo? Pse jo? Jetojmë në një epokë globale dhe nuk ka asnjë problem. Mjafton që librat, për shembull, një libër që edhe shikoj që po ecën shumë tek ne, janë si kanë bërë, po themi, pesë përralla që nuk janë prralla tamam, se nuk janë prralla me mbretresha, si që janë prallat e vjetra klasike, të Luis Sepulvedës, që i ka bërë ato prralla, ka që të dashura që lexohen si nga 8, si nga e fmi, nga 8 dhe në 88, sepse janë prralla që kanë rëfime, që kanë të bëjnë me përgjegjësinë sociale, me çfarë flasim sot, me dashurinë për kafshën, për natyrën, pjesën e vedijes, do me thënë dhe, gjërat të tilla duhet shërben si model, po themi. Edhe e shoh që për shembull ky është një që ju pëlqen fëmijëve, ju pëlqen shumë dhe i bën që të ndryshojnë dhe të edukohen. Gjërat të tilla do të jenë unë e di që është jo. Është e limituar për shkak të punës së Panair, por dua të di se cilat janë ato target grupe që drejtohen jo në Panair, por drejtohen për të blerë libër kurdoherë. Tani, mendoj që janë nuk do t'i ndaj me target grupe, sepse, okej, fëmijët e vegjël, po, sepse i ndjekin prindërit, po le themi nga 20 ca vjeç, në qofë se fillon edhe futet, është një gjë që nuk e lësë, në fakt e ka këtë magji të jashtëzakonshme. Rezulta ndaj me mosha, okej, lexojnë më shumë gratë, do thoja, kjo pa diskutim, këtë e kam të prerë me thikë. Që lexojmë shumë gratë. E thua me kenari këtë, besoj. Me kenari. Edhe me qeshardhi, pse mos lexojnë dhe burrat, se është shumë mirë që lexonin burrat, sepse do ishin më të mirë. Do ishin më të mirë. Botime shipë ka patur në Harkun Kohort një viti Dudaj? Patjetër, kemi pasur librin e Sej Madinos, që është një libër shumë interesant. Në fakt, e di kush është Alba, është një letërsia dhe letërsia migratore. Përveç, po themi, nëse mund ta quajmë librin edhe Lea Hypit për shembull të lirë, është një libër që pati shumë buj dhe ishte shumë i hon të jashtë, a pati i hon ndërkombëtar, në fakt.
edhe aty pasaj më duket sikur nuk është shqipe, po fakt ajo është shqiptare. Selma Dino që jeton jashtë, Ornela Vorpsi që jeton jashtë. Por dhe shkrimtarë të vënda, si për shumë Brunita Azlami, e cila vazhdo me dhe shkruan. Rikthehet tani në këtë moment. Rikthehet me një roman të ri, ka një roman të ri edhe të veçantë, në fakt e ka shkruar shumë ndryshe, që titullohet Ava. Edhe nuk jam pak, do me thënë, nuk jam pak për një, sepse tani jemi mësuar tani që presim kushe disa qëfar, po ne jemi as 2 milion. Blonda, do me thënë, qëfar duhet të prodhojmë? Nuk jemi kesh, prodhojmë letërsi. Natyrisht nuk ka shumë, por është normale, sepse përkësimet bëhen nga çdo gjuhë e botës, ose bëhen nga anglishtja, gjermanishtja, frëngjishtja, ka pafundësisht. Kështu që duhet të kuptojmë edhe, do të thënë, në raporte, duhet të kuptojmë edhe çfarë jemi, edhe ku jemi, ku jetojmë. Unë të falenderoj shumë, edhe i ftoj gjithë teleshikuesit që po na ndjekin, të shkojnë tek Panairi, është dita e fundit, janë orët e fundit për të marrë librat dhe letërsinë e mirë që duan. Falë që fokuson vetëm tek letërsia. S'ka asnjë problem, është shumë rregull, domethënë, kështu që dhe unë ndërkohë do doja që duroja këto të dy, Obama, që mendoj që janë edhe Pirballo Pazelinin, i cili është... Të falenderoj me qënë se kështë shkrimë gazetareska. Është gazetë gazetarë, një livër për gazetarët. Falenderoj shumë. Falemderit. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak momente në reklama.